Hermiona del kundër Arbrit dhe Jacqueline-s, KPO Edukoni, ish banorja e shtëpis VIP Hermiona Legbello është skualifikuar para pak javësh si rjedhoje dhunës verbale të përsëritur, një vendim ky nga vllai i madh i cili u komunikua me anë të një zarfi të zi. Së fundmi, Hermiona ka treguar me anë të një video në Insta Story për opinionistët e spektaklit dhe mënyrës se si ata mundohen t'i edukojnë banorët me të cilët Hermiona nuk është as pak dakord. Gjithashtu ish banorja shprehur se duhet të kthehet në Shqipëri për të qenë pjesë e një prajmi dhe për të pasur një përballje me opinionistët Arber Hajdari dhe Jacqueline Lekatari. Nuk mund të hesht pas një sekuence brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, dhe po dëgjoj analistët që po bënin edukatorët. Në fakt dëgjova një analist që po bënte edukatorin. Janë burra dhe gra aty brenda. Është elita, po bëjmë edukim elitës? Burrave dhe grave që janë brenda, që analistët kanë të njëjtën moshë, nuk e di, paradokse, gjithsesi unë duhet të marr pjesë në ndonjë prime. Mendoj duhet të bëj ndonjë xhiro nga Shqipëria se do të argëtoheni e do të argëtohem edhe unë bashkë me ju.